është momenti lojës, është momenti kureshjes, është momenti dilemave që quhet... Të banjorit fillon tani me 8 identitetet banjora dhe me një zonjush apo zonjë do të marim vesh kur t'i afrohem, quhet Miranda Alibeaj, konkurentja jonë. Miranda, mirë se t'vjen. Mirë se u gjeta. Zonja po zonjush? Zonjë. Zonja, tere. Zakonisht ne kur në shkruajnë për të ardhur konkurentat apo qoftë të banjorit, në shkruajnë dhe në dërgojnë video të ndryshme. Dhe unë kur pash video në tënde që e kishe koordinatorja jo në ndeta radi, të mandetës, për pëse po s'ta shikojmë? Ky është momenti kur në është prezentuar Miranda dhe thamë, po pëse jo, ja të shojmë bashkë. Përshëndetje, jam Miranda Alibeaj, jam 35 vjeç, kam lindur në Kukës, banoj në Tiranë dhe prej 6 vitesh jam menaxheri finance në një kompani private, që nga është dhe profesioni im. Kam shumë dëshirë të marrë pjesë në lojën e banorit, e ndjek se më zonë shumë dhe nuk është shumë për shumë intuit për të gjithë të persona, me gjithë të kam dëshirë të aprovoj. Faleminderit. Është e vërtet të po pëse të dojë që nuk e shumë intuit? Nuk kam shumë intuit, por prapë të dojë që të aprovoj gjithmonë. Edhe në çdo lloj rast jam ajo që guxoj gjithmonë. Përsa unë thash, Miranda do ketë intuit sot. Dhe më lejon të të prezentoj 8 identitetet e të panjurit tanë dhe pastaj t'i shojmë. Oke. Atëherë, dikush është pjesë e forcave speciale Renea. Kemi një valtar apo valtare në ansamblin Kaltërsia. Dikush ka fituar një garë kombëtare për programim. Një tjetër bën punime me grep. Dikush nuk në pas ka Instagram. Një tjetër mbledh dhe shet bim medicinale. Dikush i bie pianos prej 6 vitesh. Dhe kemi një kambista apo një kambiste. Pas ka shumë varietete. Më lejo t'i ftoj të panjorit të kthehen nga ne. Urdhëroni t'ju shojmë pak. Ja ku janë. Bukur, në pas saportat e tyre ta mbajnë lekë dhe janë të gjitha për ty. Shpresojmë që t'i gjesh duke fituar nga 200, 300, 500, 700, 800, 1000, 2500 dhe 4000 euro, ku ka të dy të panjora mes tyre. Të cilat i di rregullën e lojës se si ta zerojnë për fat të keq, por unë shpresoj që të mos ndodhi sot. Sidoqoftë kemi një të afërm apo një të afërme misterioze dhe në rastin tonë sot në program është çfarë? Si të duket? E afërm. E afërm. Po mund të jetë një i afërm me flokë të gjata, apo jo? Nuk të gjatë. Nuk të gjatë. Bukur. Atëre ti e di si funksionon. Po. Kur ke ardhur këtu, ke menduar një strategji se si do ta bësh apo do shije një herë të panjorit dhe pastaj të ndërtoj një strategji? Ajo, duhet të shikoj një herë të panjorit, pastaj duke bërë dhe pak. Po, por mes panjorëve ne kemi dhe një gjithë të njohur, nuk di nëse... E kam. Parë, e kam të parë. Kush është? Numri 7. Numri 7! Oljana, speaker e lajmeve të Klan News dhe drejtues e emisionit Pro Business në Klan Plus. Oljana, mirë se vjen. Mirë se u gjej. E nëse do t'jepje një lajm për këtë që do ndodhi sot, do ma jepje në fund apo tani me njerë impresionin e parë? Për në fund surpriza. Në fund surpriza, okej. Atëri, në strategjin tënde dhe duke parë tani dhe personajet dhe duke i abinuar me identitetet e tyre, logarit ku do shfrytëzosh trendimat, që trendimat janë se cila me tre të dhënat ku një prej tyre i përket identitetit. Ke dhe dy takime nga afër. Okay. Dakor, të kështu që shiko, në 8 vetë, 5 ndima nuk janë pak. Okay. Dakor, vetëm, po të dishti me në gjosh mirë, ja delë. Okay. Filoj me të panjorën e parë. Mirë se vjen. Ju lutem prezentoni. Quhem Darlën Vata, jam 16 vjeç dhe vim nga Kamza. Darla. 16 vjeç. Darlën, 16 vjeç dhe vjen nga Kamza. Fillojmë nga e para, ti je Darlën, pjesë e forcave speciale tek Renea, 16 vjeç? Jo. Jo. E përjashtë nga mosha. Valtare në ansamblin Kaltërsia? Edhe. Edhe. Të ketë fituar, thua, garën kombëtare për programim? Po, mendoj nga mosha dhe këtë mund pa përjashtoj, por tani mosha e re janë më... kam bërë që dira, kështu që... Bën punime me grep?
Edhe, ndoshta... Sa ke trashëgim nga gjyshja, thua? Mbase, po, 16 vjeçarët e sot, me sikur nuk bëjnë grep. Gabim. Nuk ka Instagram? E dyshoj shumë. E dyshon? E dyshoj shumë. Këto 16 vjeçarët? Mbledh dhe shet bimë medicinale? Edhe këte e dyshoj shumë. Po që ti bjerë pianos prej 6 vitesh? Kjo mundet të jetë. Kjo mundet të jetë. Edhe kam biste për jashtë nga moshë. Kam biste për jashtë. Atëre, kuje? Unë jam tek i bje pianos në fakt. Një? Por jam e tek valtarë. E tek valtarë. Aty jam më shumë në fakt, mas jam nga bimë, por nuk e di pse intuita më qënë aty, po unë ta kam përmbashdit, me dojë që intuita nuk e kam të fakt, shu që dhe po ka bova. Por se të qofë, ti thua që intuita të qënë të kanë sambli kartërsia. Do të parë dhe personajet e tjerë, po, do të konfirmoj. Do të konfirmosh. 800 euro. Për 800 euro, Darlen, aje pikrishti ajo që kërcen dhe do të në kërcesh sot me ansamblin Kaltërsia. Po, unë jam. Yeah! Atere, shojmë pak videon e Darlen. Ja, ku është ansambli Kaltërsia. Faleminderit. O, po, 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 ç'do bëhet sot këtu në studio? Do të kërcej dhe unë. Do kërcejmë bashkë. Kërcej shumë bukur, kërcej. Vërtet? Yes. Fantastike. Darlen, mund të shkosh të bësh gati si do na kërcesh sot dhe vjen e panjohura me numrin 2. Mirë se vjen. Mirë se ju gjen. Ju lutem prezentoni. Quhem Rediona Bregu, jam 19 vjeç dhe vim nga qyteti Korçës. Rediona, 19 vjeç. Korça. Korça është një koqiri shumë, mund bëm punime me grep. Po. Shqyq. Mundet. Mund t'i bjerit dhe pianos, mund t'i edhe fitues i garës kombëtare të programimit. Aha. Mes këtyre trejave. Je mes këtyre të trejave. Mendoj. Tani që të bësh punime me grepe, të bjesh pianos, janë dy duar të ndryshme. Po. A mund t'a shfrytëzoj? Ta kemi nga afër. Ta, pësë mos e shfrytëzoj. Dhe the që s'ke intuit, po funksionon mirë këtu, urdhëroj dashur Miranda. Nuk gabova që në fillim. A mund të shohim pak duart të lutem? I kthejmë dhe nga ana tjetër. Tani ngjaj si kishte elastik, si kishte pianoje. Do të shikosh më, apo këthemi në vëndit? Këthemi në vëndit. Mendojnë që janë elastik. Mendojnë që janë elastik. Dhe ti mendojnë që Rediona qëfar? I bje pianos për i 6 vitesh. E konfirmon? Po ta konfirmoj, se po pyta publiku në rova mëndi, kështë që... E konfirmoj. Okej. Atere, që kemi mirë sot, 1.000 euro. Rediona, për 1.800 euro, me ato gishtat të bukur elastik, jeni ju që i bini pianos? Më vjen keq, por nuk jam unë. Nuk i bje pianos. Miranda nuk i bje pianos. Rediona, mund të kthesh në vëndin të ndpresim zonjën të panjorën me numrin 3. Mirë se vjen. Ju lutem prezentoni. Quhem Shpresa Pashko, 68 vjeç, vim nga Tirana. Shpresa, 68 vjeç. Zonja Shpresa. Mendoj tek punimet me grep, ja, në fakt, sepse për zonjat në këtë mosh, punimet me grep i kam pas gjithmonë qef. Aha.
Dhe tek nuk ka Instagram, mbase. Me fytyrë të dyjave në fakt, po... Do jetë me idejnë që nuk ka Instagram. E kam firmar? Tani kam frik. Tani ke frik. Do e konfirmoj. Do ta konfirmosh? Që nuk ka Instagram. E sigurt? Ngeca. Më ndaloj njëri. Do ta konfirmoj, nuk ka Instagram. Do ta konfirmoj. Po mirë. Ti e di. Oh. Ha? Shpresoj shumë që edhe po ta ketë afshi. Tani. Jo, tani unë në fakt nuk e di pse më erdhi ai reagimi. Do të thënë sigurt më erdhi sepse doja të ndihmoja ty apo ti kurseja para televizionit Klan. Dua shumë mendoj që doja të ndihmoj mu. Dua shumë të mendoj kështu. Po ti nuk më dëgjove. Po se dëgjova se Së dhe gjova. E bëra gabim nuk e. Ndoshta doja që të shpëtoja dhe parat e televizionit Klan dhe prandaj më doli instinktivisht. E dyshon. Pse mendon që të kua pak më shumë ty se Klanin? E kam ndjekur që këtë emisionet e tjera dhe... Dhe? Po nga shpia ne mendojmë sigur ndihmojmë, po këtu ka tjetër emocion. Oke. Atere, si do qoftë, jemi me 4.800 euro. Për 4.800 euro, zonja Shpresa, jeni vërtet ju ajo që nuk ka Instagram? Po jo. Po jo. Më vjen keq, nuk jam. A? Do të dëgjoj. Do më dëgjosh herë tjetër. Shpresoj ato që do vinë herën tjetër të dëgjojnë. Okej. Okay. Zëra shpresa mund të kthesh në vendin tënd dhe vjen e panjohura me numrin 4. Mirë se vjen. Ju lutem prezentoni. Sonila Muka, 38 vjeç dhe vi nga Elbasani. Sonila, 38 vjeç nga Elbasani. Tani a mund ta besoj intuitën time direkt pa pyetur fare, ishte goca që kam piketuar për tek Forca Trenea. Vërtet? Po. Dhe kjo është një nga ato intuita që unë dua ta besoj deri në fund që është, po nuk është, do të thotë që nuk kam intuit. Po, po. Ajo rasti i parë ishte vetëm fat. Po. Po ndihmat. Nuk dua, e kam, nuk e di pse më fiksua që kur i lexova të pjesën. Po ke tre ndihma dhe një takim nga afër. Do t'i lësh ndihmat të gjitha për në fund. Si të duash. Si të duash. Unë thjesht të kujtoj. Jo në këtë rast. Kam jo në këtë rast. E besoj shumë fort që është pjesë e forcave speciale Renea, nuk e di pse. Nuk e di pse kam ka strukturë mbase të është struktura. Goca që njoh që janë pjesë të policisë për shembull, jo vetëm të Reneas, por të gjithë kanë një strukturë të ngjashme, janë të mbledhura, janë të ngjashme. Mbas jam gabim. Atëherë do ta konfirmoj, do ta shkoj intuitës deri në fund. Shkosh intuitës deri në fund. Provon njeriu dhe kur ka. Do ta provoj. Jam gjithmonë me këtë pjesë. Gjithmonë mbytem. 300 euro, si do qoftë, nuk është se do mbashës dhe aq shumë, ose do fitosh dhe aq shumë. Shiko, për t'i fituar, 300 euro janë shumë. Për t'i humbur, nuk janë aq shumë, kur mendojnë që ketë 200, 500, 700, 2500 të tjera. Atere, Sonila, për 300 euro, me qënë se që në fillim, tha Miranda që nuk i besoj shumë intuitës, por ndoshta këtë herë e ka kapur. Je ti pjesë e forcave speciale, Renea? Kesh të ka gabuar intuita. Nuk jam unë. Intuita ime vazhdoi në vendimin që s'kam. A? Nuk kam. Shiko, ktheuni në vendin tuaj dhe vjen e panjohura me numrin 5. Mirë se vjen. Mirë se gjeta. Mirë se vjen.
ç'të them? Ç'të më thuash? Që kam të drejtë kur them që s'kam intuitë. Po, që nuk e të drejtë dhe nuk që më dëgjon, por megjithatë dëgjojmë prezantimin e zonjës apo të zonjushës me numrin 5. Zonjës, quhem Ester Vito, vin nga Tirana dhe sot mbush 41 vjeç. Edhe një çim. Edhe një çim. Ester. Dhe zonja në fakt, nuk e di, kam vizualisht të parë mbase e ngatëroj me çdo lloj personi të mundshëm televiziv. Po. Por nuk e di pse e kam vizualisht të parë. Mund të ketë dalë një herë në televizor për një gjë që mund të më ketë ngelur mua në mendje. Që do të thotë, mund të jetë një herë edhe mundi bjerë pianos. Një variant. Mund të bëj punime me grep mbase i ka ajo reklamuar në ndonjë emision. Tek rutina magjistari për shumë mbas dite. Po. Mund t'jetë dhe pjesë e forcave speciale Renea. Po. Nuk e përjashton. Nuk e përjashton. Ti lidhe me... E lidha me ka... Ti ke burra, ti ke te grat. Edhe ne jemi të forta. Sigurisht jeni të forta. Ani... Publiku, çfarë thot? Ndimër, do ta shfrytëzoj. Do ta shfrytëzosh ndimër. Po prisja. Kan mbetur 4 ndima. Kur do ta shfrytëzoje? Ndimën si e do? Ta kemi nga afër apo me tre të dhënat? Do me tre të dhënat. Me tre të dhënat. Do guxim, vëmendje dhe ti jesh e përgatitur për çdo rrethan. Më pëlqejnë shumë udhëtimet dhe jam një nën e përkushtuar. Mendoj që është kjo e para. Pjesë e forcave speciale Renea. Pjesë e forcave speciale Renea. Po, publiku po. Marë mendimin e publiku të. Se di, tjedi. Miranda, sa simpatike që e. Faleminderit. Ta ndaj e dhimbje në publiku? Ndaj, nuk e di, nuk e di. Bjenë në qafa tyre. Por parat janë të duat, nuk janë të publiku. Pa, të temë, bjenë në qafa tyre, pasaj që më humbën. Se di. Se sot ato dhe flasin, kanë hequr dhe maskat, se është ditaj parë pa maska për publiku, dhe janë lëshuar publiku. Do shkoj me të parë. Do shkosh me të parë. Pjesë e forcave speciale. Do shkoj. Ti e di. Do shkoj me të parë. Uff. Zemra. 2500 euro. Ester, për 2500 euro. Jeni ju që jeni pjesë e forcave speciale Renea dhe ndoshta kështu mendojnë dhe telespektatorët në shtëpi. Më vjen keq, po jo. Po që është gënjit publiku si kam betur. Au. Au. Më interesante se po bëhet loja sot. A? Se nga shpia i gjimë gjithë ne. Bilbilofim të gjithë nga shpia. Thet zonja në vëndin e saj dhe vjen i panjori me numërin 6. Mirë se vjen. Ju lutem prezentoni. Jam Drita Myrta, 41 vjeç, vinë nga Elbasani. 41 vjeç nga Elbasani. Mendoj... Ke takimin nga afër, ke dhe dy ndimat të tjera. Takimin do shikoj normalisht duart, po duart i kam pak vizualisht të parë tani, më do të shfrytëzoj ndimën. Ndimën tjetër. Urdhëroj dashur, ndimën me tre të dhëna. Vërtet lodhëm, pa jam në shërbim më të rëndësishëm jetik. Më pëlqejnë kafshët, edhe filmat me aksion. Bukur. Ishte e treta? Më pëlqejnë kafshët, i pëlqejnë dhe filmat me aksion. Por e para ishte vërtet lodhem, por jam në shërbimin më të rëndësishëm jetik të njerëzve. Mendoj që mbledh dhe shet bimedicinale më shumë, e që nëse është jetësore, jetike. E konfirmon? Jo. Jo. Qëfar thot publiku? Pra publikun. Publikun pyta unë, humba. Mos pyt me publikun. Publiku thot?
publikëve që ka. Do ta pyes publikun. Do ta pyesësh publikun. Aty jam dhe unë. Aty edhe ti tek bimët medicinale. Aty jam. Dhe ti dhe publiku. Do ta konfirmosh? Ta zgjas? A do më zgjasësh dorën? A do më zgjasësh dorën? 700 euro. Okay. Për 700 euro dhe këtu nuk lëviz më asgjë tashmë, sepse të papriturat kanë ikur dhe nëse thua po janë 700 euro, nëse thua jo prapë jemi në zero. Atëherë dritan, për 700 euro mbledhësh bimë medicinale? Po, unë jam. 700 euro për Miranda! Shohim foton e dritanit. Ja, kur është dritani që mbledh dhe shet bimë medicinale. Për çfarë bimë është bëhet fjalë dritan? Gjitha lloj-lloj bimë është, për shembull. Për shembull? Çaj i egër. Listra, që janë aty. Që janë këtu? Sa aromë të mirë që kanë, sa nuk ja dim ne natyrës vlerat. Andaj ku vërtet jam lindur unë e rritur e përdorim shumë. Sa aromë mirë, shikoj pa. Ha? Ai mali. Ka më mirë? Drita vetëm kaq na ke sjell më? Okej. Okay. Do flasim pak në fund, do bëjmë pak biznes bashkë, se kemi nevojë për këto mrekullira. Shkon dritani dhe vjen e panjora e njohur me numrin 7. Mirë se vjen, ja ku është Oljana jonë. Oljana dashur, prezentohemi. Oljana Maloku, 33 vjeç, nga Tirana. Sa së të bukur që në prezencë, ka lezet. E ka. Atëre, ku je, ku je, ku je? Jam tek një fëtues garës kombëtare programimi dhe i bie pianos për 6 vitesh. Mes këtyre të dyave je? Po. Ku je më shumë? Tek i bie piano, duke pasur që është dhe me televizorin, e lidhur me televizorin. Edhe duke dhe në lajme dhe duke i rëm piano, së shumë mendon? Jo, masi i bie dhe për qefin e vetë, po mendoj që është më shumë e lidhur me televizorin e ideja rënjës pianos. Mendoj. Pra një gazetari që i bie pianos. Pianos. Nuk besoj që është rast unik, shu që ka dhe të tjerë. Bëhe shqiptarë gjithë një mëndje? Jo, jo, po shikoj zonjat e publikut që janë kështu. Jo, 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 jo. Janë gati për të përrahur. Atëherë? Ndima. Ndima, ndima. U kujtove për ndima. Oljana. Po si mund të dje Oljanën pa folur. Ajo aty e ka magjinë. Oljanë e dashur, tre ndimat. Ndodhe edhe kështu, nuk e çfarë bën. Punoj prej 9 vitesh në fushën e medias. Pëlqej udhëtimet. Pëlqej udhëtimet, punon prej 9 vitesh në fushën e medias. Ndodhe edhe kështu, nuk e çfarë bën. Jam, e sa e vështirë, Oljana. Jam shumë... Tek? Jam mes fitues tek i garës kombëtare të programimit dhe i bie piano. U kam marruar telefonin, çura më ndihmoni pak të më merrni telefonin në zyrë. Po. Ku jam? Se më duhet bëj foto pastaj për Instagramin në fund. Po, jam mes fitues i garës kombëtare për programim dhe i bie piano për 6 vitesh. Në fakt jam shumë e dyzuar me këtë. Ashtu ë? Po ku jam më shumë? Publiku që ju më njihni mua ju, u kuptuam bashkë në ajër, po. Dëgjoj Instagramin, më ka mundësi mos këtë Instagram. Dëgjoj edhe Instagramin. Po, pra. Do ndryshoj në minutë fundit. Që? Nuk ka Instagram. Nuk ka Instagram. Do të ndryshosh. Do të konfirmosh. Edhe po dhe jo. Po apo jo? Do i bje. Ma se ndodhë dhe këshu nuk ka Instagram. Nuk ka Instagram. Nuk ka Instagram. Unë bërgjë të dyshoj që mos kje, por... Po shkoj pram pak Oljanës. Oljana e dashur.
Të mos kesh Instagram, thua, më duket shumë. Por unë do doja që të bënim pak publicitet, të flas pak me Oljanën, të bëjmë një foto, sepse unë, si që dëgjove, kërkova telefonin gjatë kohës që ti po flisi, dhe pastaj doja që të bëja një foto që të kemë për Instagram me Oljanën. Nuk di nëse kjo ishte një shenja po jo, por unë nuk bëj shenja. Unë vetëm them publicitet. Oljana, jemi rikthyer dhe ne e bëm dhe foto në Instagram që do ta publikojmë më njëherë pas përfundimit të programit, por më duhet të shkoj tek zonja sepse nëse ti nuk ke Instagram, atëherë unë s'di si të të bëj tag, por nëse ke, më premton që do ta ripostosh. Patjetër, patjetër. Okej. Okay. Atëherë. Dhe këtu kemi 200 euro. U bërë 900 euro, për 900 euro. Oljana, je ti vërtet ajo që nuk ka Instagram? Urime, unë jam ajo që nuk kam Instagram. Uroj që mos zgjat shumë, por është një mbyllje nga Instagrami, një hakerim që unë shpresoj ta zgjidhim. Uroj që e dila shqiptarit një uguri mirë, por gjithsesi ju e gjetët. Po pse ta kanë mbyllur? Ka disa terma që Instagrami sa vjen i shton monitorimet, kontrollet dhe duket se kam shkelur pa dashje një nga termat dhe për momentin jemi pa Instagram. Sigurisht që kjo tek puna jon është e pabesueshme, por ja që ndodh pikë dhe na penalizon në kontaktet, në zhurmimet më të fundit. Le të shpresojmë që do të rikthehet së shpejti. Por unë jam i sigur, tani që e the ti, do t'a gjesh të hapur Instagramin, se ne si lëdim fat. Uroj. Dhe vjeni pa njërën me numërin të, do shkemi në fund bashkë. Mirë se vjen. Mirë se të gjitha. Ju lutem prezentoni. Lorenci Ani, 60 vjeç, Tiranë. Lorenci, 60 vjeç, vjen nga Tirana. Kam një bindje të fortë që është kambith. Po ta vesh rendet të 8 konkurrentët, a nuk e përmend afare fjalën kambith, sepse shpresoj mos gaboj si me zonjën numrit 5. Ose më saktë numrit 4 që e kisha tiketuar që është e forcave Renea, të njëjtën bindje kam edhe tani që zotria është kambith. Ke edhe takimin nga afër? Po, në fakt. Kam mbetur. Po, sepse ato lekët lën ato gjurmët se nga puna që kam, që punoj dhe shikoj dhe artar që kam dhe puna, lën atë gjurmën e... Donë të përshakimin nga afro. O, dua të përshakimin. Urdhëro. Si jeni? I qëndroj e sa që është kam bist. I qëndron që është kam bist? Është kam bist. Se qarë vrejtet e këduart e... Nuk është se vërejt, i shka po prapë dhe nuk i ka asë për piano, për punime për krep, e dyshoj që një zotri mund të bëj punime për krep, ma se e vëngë e kam prapë. Edhe aprovon, Lorenz, Lorenz, nuk duhet të aprovon. Lorenz i aprovon. Po, zot, nuk i kam bërë të punime me krep. Po, mirë, ja, i kujnë, nuk bën punime me krep. Atëherë ti kush tjetër na i bën punimet me grem. Por Lorenci edhe i bie pianos i ka qik të ashpër duart. Jan 500 euro në fakt, ja ku i kem këtu 500 euro. Tani ngelet pjesë e forcave speciale Renea dhe kam bis, por pjesë e forcave speciale Renea vazhdoj të mendoj që është i gocë. Dhe gocat ti. Vazhdoj të mendoj që është i gocë, nuk e di. Njëra nga gocat. Kështu që ngelet për kam bis dhe do ta konfirmoj. Do ta konfirmosh. E konfirmojmë. Bukur. 1400 euro. Sorry. E, duke qeshur, duke qeshur, po vajte 1400 euro. Jo keq. Jo keq, çfarë thua? Atëre ose 1400 ose 900, sidoqoftë një nga të dyja okay. Qëndron. Prapë njëri jemi edhe 900. Por ne jemi tek 1400 euro dhe për 1400 euro Lorenca je ti kambisti apo jo? Vjen keq, jo. Shika! Jo.
Por cili është identiteti juaj? I pari. Forca speciale Renea. Forca speciale Renea. Shohim foton e Lorencit. Ja ku është Lorenci. Lorenc, çfarë pune bëni eksaktësisht aty? Unë kam qenë në skuadrën e polumbarëve. Pasaj kam punuar si driver, si shofer. Faleminderit. Gabimi më pak, për të parën. Se forca trenia i kam në kokën time që janë gjithka që janë që... Më jo se ka dhe shumë sektorit të tjera brënda. Kam gjithmonë atë idene... Zbulojmë pak identitetet me ra... E, kam bistja na qenë ka femër. Mendoj që është zonja me numërin 3. Zonja me numërin 3. Zonja me numërin 3, jeni ju kam biste? Vjen keq. Jo. Po ku është zonja me numërin 3? Për 6 vjetës që bje pianos. Shohim video në zonjë shpresa. Është vullnet i malë, që që... E nuk dhe kësha gjithër asë njerë, vetëm po të kështë gjithër e fundit. Zonjë shpresa, pëse keni filluar ka gjivonë? Një andër në sjartarë. Dhe e realizuat. E realizuat. Dëgjuat telespektatorë, qëfar ëndra shkeni në sirtar, është gjithmonë koha për t'i realizuar. Asë njerë nuk është bonë. Au, kjo kam bistja. Kush është kam biste? 2-i 4 apo 5-a? 4 dhe 5-a, 2-i me duket nga është e re për qenë kam biste, e shonë me 10-sh. Nuk besoj. Faktë në konceptin tip të kam bizmit. Atëre, cila është kam biste? 4 apo 5-a? Pesa. Pesa. Atere. Jo. Ester, jeni ju kam biste? Po, jam. Po, kam biste, ja shojmë foton e Ester. Ja, kush Ester me parat në dorë. Kam 12 vjetë që punoj edhe është puna që e bëjmë me qeftë të madhë. A, pa, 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 pa. Tani kam bitur nëmëri 2 dhe nëmëri 4, cila programon dhe cila bën punime me grep? Mendoj që nëmëri 2 ka fituar programimin, konkursin e programimit. Ja da pyesim, Rediona, është e vëndet? Po, është e vërtet. Kure ke fituar? Shohim foton e Redionës. Oh, ja dhe Rediona që fiton çmimin kombëtar. Për çfarë eksaktësisht merresh me programim? Kryesisht merrem me programim në Java dhe gjuhën C++. Programim faqe webi në HTML dhe CSS dhe gjithashtu programim në lojrash në JavaScript. E kuptove. Wow. Teka, faleminderit. Dhe numri 4... Njimet me grep që unë dhe numrin 4 dhe numrin 3 nuk do t'i kisha gjetur në asë dhe mënyre. Nuk e di pse, numrin 3 dhe numrin 4, intuita nuk do më kështë e quar asë njerë për këto të të fare. Fare, që numri 4 bënë punime me grep, fare, fare, fare. Fare. Asa keq. Ja shiko sa bukur, dhe na i ka sjellë edhe këtu. E keni pasion prej sa vitesh? Po, që 15 vjetra. Fantastika. Adhe e më lejoni të ftoj të gjithë të panjorit e tjerë që të vinë në studio. Tre ke gjetur, por si që shoj me panjora me numrin 1, është bërë gati me kostumin e saj popullor, por ti e dashur mund të zbresësh në skenë, sepse tashmë do të kemi dhe numrin artistik nga ansambli Kaltërsia!
Ansambli Kaltësia. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Mund të shkosh në vendin tënd. Mirë, dhe tani ka ardhur momenti yt. Ke 900 euro. Dhe presim të afërmen misterioze. Më ngjarme të gjithë. Ty të ngjarme të gjithë, po ne do shohim ngjashmërinë me secilin numër, duke filluar nga numri 1. Nuk më ngjan shumë. Nuk e di vetë. Vazhdoj me numrin 2. Është më ngjashme te pjesa e hundës, paktën më ngjan me numrin 2. Vazhdoj me numrin 3. Jetë, gotë fa e zonjës. Jetë vajza e zonjës me numërin 3. Vjoj me numërin 4. Më në gjanë shumë, atë jam gabim. Vazhdoj me numërin 5. Edhe po dhe jo me zonjë me numërin 5. Vjoj me numërin 6. Qo kësha gabim, po nuk më në gjanë. Nuk më në gjanë me zotrinë. Kalojmë tek numëri 7. Më të janë që më tholi fatë. Pse mos më sjelli prapë. Numri 8. Mund t'i eqim pak syze të lutem? Ty të shkruar, zotria. Nuk më në gjanë shumë. Nuk të në gjanë shumë. Atërë tek cilat numre dhe alternativa je? Tani, mendoj jam tek njëshi, dyshi, edhe njëshi në të apërshqip mund t'jetë dhe motra e numrit 1. Po? Mund t'jetë dhe motra e numrit 2, mund t'jetë dhe vajza e numrit 3. Po. Por... kam një hije dyshimi që mund t'jetë një lidhje me numrin 5. Po. Tjetër? Në këto të 4, po pak lidhje, nuk e di pse më qon shumë intuita me numrin 1 dhe numrin 2 që mund t'jetë motra e numrit 1 ose numrit 2. Nëse do t'i biesh në kokë, atëre t'ju fishon çmimi, shkon në 1800 euro. Por nëse jo, qëndrojmë këtu ku jemi dhe unë të them gradën e afërsisë, emrin dhe moshën e të afërmes misterioze. Si do bësh? Do shkosh direkt për 1800 euro, apo do qëndrosh në 900 euro dhe të t'jap të dhënë? Në dy raste që unë kisha një intuicion shumë të fortë, mendoja, në të dyja gabova. Po, kështu që? Po shkova direkt se gabova prapë, që sigurt, që më mirë pori në 900 euro. Bukur. Vajza, quhet Helena, është 18 vjeç dhe është vajza e një prej të panjohurve ta. Çfarë ndo? Tashmë automatikisht futen në lojë 3-shi, 5-a, 6-a dhe 8-a. 3-shi, 5-a, 6-a dhe 8-a. Katra do jetë surprizë shumë e bukur, realisht, që ose do jetë e vërtet që është vajza katra, por më duke shumë e rejë në paraqitje për qenë gotë, zonja me numërin katra, më duke shumë elegante në paraqitje dhe më thëmë për të pasë gotë në kaqë të madhe, në basë jam nga bim. Dhe shumë kam një hije shumë të forë dyshimin të gjashta, nuk e di pse. E përjashtova një moment, por... Ti e përjashtove gjashta në mënyrë absolute dhe tani e duke futur në lojë. Nuk e di pse kam një... Ku të ngjan më shumë me gjashtë? Dhe cila pjesë e fytyrës? Po dy kanë fytyrë të gjatë, po të shikosh, ka një fytyrë, strukturë fytyrë të gjatë. Dhe isha me numërin 3 që e futa në garë që qëparë, dhe më thonë kur isha dhe të parë. Ndje dhe vajza numërin 3. Vajza numërin 3. Jene më dyshje. Shumë. Je dyzuar mesë. Në fakt, a i që sot publiku, zonjat nga publiku është okej, 3-shi mund
mbas ishte mbi 60 vjeç dhe nuk besoj që ta ket 18 vjeç mbase kisha gabim. Por mund të fus në loj 5 në këtë rast. 6 dhe 5. Edhe 5 e fut në loj. Por ti më thuaj pak. Do insistosh që ta gjesh apo dëshiron ta përgjysmoj? Të shkosh në 450 euro. Ta përgjysmoj. Do ta përgjysmosh. Që erdha dhe luajta realisht, dhe është një program që është më pëlqen që isha prezant. E përgjysmoj. E konfirmon? E konfirmoj. Helena, nuk është vajza dhe dua që t'jap mundësinë që të shkoj t'japi lajmet e Olianës, e cila largohet. Faleminderit Oliana. Faleminderit. E panjora e njohur me numrin 7 nuk është. Sigurisht, Helena nuk është vajza e panjohurs me numrin 2. Helena nuk është as vajza e numrit 3 që e përshëndesim. Dhe Helena nuk është as vajza e numrit 8. Një shishi përjashtuar automatikisht vetë është 16 vjeç. Shiko, prandaj dhe... Kjo është një ndim super, është bonus. Okej. Okay. Përpiqem gjithmonë të bëj më të mirën, por edhe që të mos më tërheqin shumë veshin nga televizioni klan. Atëherë, kanë mbetur 3 numra, 4, 5, 6. 450 euro, 4, 5, 0. Tamam, 4, 5, 0. 4, 5, 6. Ja të shojmë edhe njerë të 3 numra. Ja ku është me numrin 4. Shojmë gjashmërin me numrin 5. Shojmë dhe gjashmërin me numrin 6. Atëherë? Që nuk mund nga bëjnë gjithë publiku që mendoj dhe më 4 mund të jetë. Tani ti e fut edhe 4. Dhe thonë gjithë 4 janë shumë syra bëjnë. Janë mase më të qartë, ja dhe është dhe 4. Po prap jam mes 4 dhe 6. 6 nuk e përjashtoj, dhe mojnë. Kam një gjë të brëndshme, më thoshtë. Një vibe, një energji. Një gjë, tamam, një energji brëndshme që mund tjetë vajza e zotrisë. Do shkoj me numërin 6. Me numërin 6. E konfirmon? Do la konfirmon. Helena! Sigurisht nuk është vajza e numrit 1 dhe përshëndesim Valtaren. Helena nuk është as vajza e kambistes e numrit 5. E përshëndesim. Për ta bërë lojën interesante të lash mes dy alternativave që ti ishe më shumë, 4 dhe 6. 4 ishte publiku në fakt, sepse... unë isha tek 6. Kështu që më ke vënë në gar me publikun këtë herë. E qartë. Me publikun dhe me një pjesë të telespektatorëve, sepse dhe ata në shtëpi janë mes 4 dhe 6. Mendoj se mami mund ta ketë gjetur tani. Mami e ka gjetur. Mund ta ketë gjetur. Dhe çfarë thot mami? Mirë ke bërë apo e ke gabim? Jo, mendoj që do të thotë ke gabim, nuk e di pse. Pse? Ti mendon që mami është me 4? Kisha me mamën e publikut, ka qenë, domethënë atë që mendon publiku është dhe mami im në duke parë emisionet e kaluara, kështu që... E kuptova. Atë ju lutem afroni pran vajzës tuaj. Ja ku janë të tre. Tek sa i sheh të tre. Ku je? Unë vazhdoj të mendoj prapë për 6. Ja, 6. Po publiku... Përfundimisht publiku çfarë thot? Në rast se shumica ton 4, pak thon 6. Po unë në rast se e gjej, do të thotë që intuita ime nuk është fare e dobët. E që nuk jam pa gjë. Nuk jam pa gjë. Do të thonë nga 900 euro, po të paktën 450 euro i meriton. Ka ardhur momenti të pyes Helenën. Helena e dashur. Je ti vajza e numrit 6?
Miranda, kam një pyetje për ty. Se nuk e dëgjove publikun, sepse unë jam vajza e numrit 4. Shohim foton në bi, Elena dhe Sonila. Ja ku janë të dyja, në bi. Komplimente për zonjën. Komplimente për zonjën. E thejtë vetë që në fillim, është një shembul. Shembul është vërtet. Shembul. Duken si dy motra. Por publiku e dalloj. Dhe jam i sigur të edhe në shpitin e spektatorit i kanë njërë që janë në nebi. Në qofë se doni që të vini dhe të merë një pjesë të këtë panjorit, ja ku e keni numërën e telefonit të matë tashmë në ekran, në shkruani në WhatsApp dhe e janë i se bëhet qef këtu apo jo? Bëhet shumë. Bëhet shumë qef. Bëhu një pjesë e qefit tonë, bëhu një pjesë të panjorit, pjesë të djeles shqiptare. Ne do të shihemi së bashku javën që vjen. Deri atëherë, mirupafshim.